Të nderuar shikues, po njohim me pasqyrën e shtypit për ditën e sotme, ende 27 prill 2017. Do të nisim me gazetën Panorama dhe kryetitullin e saj. Fatura e dritave, qeveria, amnisti për tapit e legalizimeve, zbardhet vendimi i qeverisë për legalizimet, hiqet kufizimi hipotekor për familjet që janë debitore ndaj OSHE, përfitojnë 10% zbritje, në faqe 9. Rëfimi i Fatos Lubonjës. Si mund të pranoja për president, do të duhej një marrëveshje e madhe. Intervista, flet publicisti. I kam kritikuar këto parti si banda, por me një qeveri të vullnetit të mirë, në faqen 6. Opinion nga Gron Gjekmarkaj, marshimi drejt rënimit, në faqen 17. Nga profesor doktor Edi Puka, përse nuk duhet paragjykuar portali mësues për Shqiprinë? Nga Agonezha, Mirushka Bashi, raporti pa kompromis i artistit me politikën, në faqen 16. Dëshmia, dy mikeshat, takimi me Dalipan, pse i kërkuam dim, në faqen 11. Kryeministri, pranova ministra teknik dhe shtyrjen e zgjedhjeve. Basha flet për bashkim armatash, Rama, ata duan përplasje, në faqet 4 dhe 5. Opozita, ishte tryez fasad. Dështon takimi me opozitën, Meta, PD-s janë bërë mjaft oferta, në faqet 2 dhe 3. Vendimi, policia, ndryshimet e drejtorve në 11 qarqe, në faqen 13. Ish kryeministri Berisha, roli i Metës pozitiv, ka bërë detyrën e tij me përgjegjësi, në faqen 7. Eci me gazetën Shekulli. Legalizimet, ndryshon llogaritja e çmimit, projekti i ri. Kriteret ligjore të shitjes së parcelës ndërtimore dhe marrjes së tapis. Qeveria rishikon procedurat, afatin dhe garancinë e faturës së energjisë. Ndërtimet informale, kategoritë që favorizohen nga masat lehtësuese dhe dokumentet që duhen, në faqen 11. Ish komisari në Shënjestër, vrasja në Sukth, dyshohet për kurth, misteri takimit me dy vajzat, zbardhen dëshmit në polici, Ervin Dalipi dhe Eugene Dauti u nisën nga Durrësi, pasi ju kërkuan ndim me telefon. Dauti ishte kthyer në Shqipëri një javë më parë, në faqet 12 dhe 13.
Protesta. Opozita refuzon tryezat. Nuk ka marrveshje, po nuk i kurama, në faqen 6. Meta thërret partit, të ndryshohet kodi zgjedhor. Kreu i kuvendit takim në mesnat me presidentin. McAllister në rrezik zhvillimi zgjedhjeve në qershor. Furtunë në polici. Largohen nga detyra 11 drejtorët e policisë në qarqe në faqet 14 dhe 15. Vendimi i qeverisë ndryshon kriteret e emërimit të mësuesve. Ndryshon ligji i arsimit para universitar, si do të bëhet pranimi në shkolla dhe vlerësimi me nota, në faqen 10. Arsimi. Petri Dymeri. Fëmijët lexojnë pak libra dhe pa cilësi. Bashkitë mëdha kanë nga një kiosk për librat. Bibliotekat nuk furnizohen më, prindrit neglizhent në faqet 18 dhe 19. Superliga, Tirana dhe Partizani hapin sfidën, mungesat dhe synimet e ekipit në faqet 19. Eci me Gazetën Shqiptare. Ish-pronarët, qeveria ndan 417 milion lek. Tokat e zëna nga ndërtimet pa leje, formulari që duhet të plotësojnë. Fondi për Tiranën, Vlorën, Elbasanin dhe Durrësin. VKM-ja përcakton si përfaqen dhe parat për kompensimin financiar të përfituesve. Ndërtimet pa leje, ndryshon formula e pagesës, vendimi, falet garancia për shlyerjen e detyrimeve të energjisë. Aplikohet 10% zbritje nga kontratat e reja me QEZ në faqen 14. Kritika Partisë Demokratike, Meta, keqardhje për qëndrimin e opozitës, faji i kodit zgjedhor, në faqen 3. Lista e plot. Ish-pronarët, 24.000 dosjet në shqyrtim dhe përfituesit. Regjistri i plot ATP, status i çdo prone në Fier, Lushnjë e Mallakastër. Emrat dhe shuma, përmbytjet në Shkodër, lista e re me të dëmsh përblyerit. Malaj, duhet ndryshim, Luarasi, konferencë ndërkombëtare për të drejtën e votës dhe të pronës. Atentati në Durrës zbardhet skema, autorët dyshohen se janë ish policë. Viktimat takuan dy vajza nga Tirana, dëshmit. Shoqërohen 20 persona, prokuroria. Vrasja i shefit të sektorit ekonomik ndodhi në 60 sekonda.
Opinioni ditës, sekretari përgjithshëm i OKB, Antonio Guterres në Bern. Tjetër opinion, Kavaj, demonstro si 90-ën pa parti në faqe 19. Ecim me gazetën Koha Jon. Opozita, mos bindje civile kundër Ramës në faqen 3. Ilir Meta, presim opozitën donë se kemi një kod të mallkuar zgjedhor. Takimi, tavlan të balla, Ilir Meta dhe Edi Rama po bëjnë gjithë çka për kompromisin me PD-n në faqen 4. Zëvendës presidenti i PPE, Tirana është në krizë të rëndë politike zgjedhore, në faqen 6. Analizë, negociata për rezultat në faqen 11. Investimet Erion Veliaj ftoi qytetarët të jenë korrekt me faturat e ujit. Çadra e PD, Basha, jap se nuk e pranova ofertën e Edi Ramës. Speciale, nduhe shyti, diamanti që shëndrit në gjerdanin e vlerave të folkut. Kryeministri Rama, nuk kam çfarë të bëj më lulit, zgjedhjet bëhen edhe pa PD, në faqen 5. Intervista, ish kryeministri Berisha, përpjekjet e Ilir Metës për të vlerësuar në faqen 8. Kreu i Libras, Pemblushi, të gjitha negociatat kanë dështuar, mos prisni zgjidhje në faqen 4. Marveshja, Ministre Gjaçka, më shumë punë për shqiptarët dhe mbrojtje sociale. Eci me gazetën Mapo. Tryeza, Basha refuzon Metën. Kryetari i kuvendit tha se partia demokratike dhe aleatët e saj po ndjekin një agjend të caktuar që bie ndesh me ofertat për dialog dhe që nuk do t'i shërbej edhe vetë opozitës. Më herët opozita duke ju referuar përpjekjes së Metës deklaroi se hedh poshtë përpjekjet për Tryeza fasad me qëllim manipulimin e një anshëm të kodit zgjedhor dhe klonimin e koalicioneve dhe opozitave fasad në shërbim të narkoqeverisjes në faqen 3. Krimi. Hetimet për vrasje në Sukth, shënjestra atentatit, ishte Dalipaj. Kamerat e sigurisë, tabulatet e telefonave të viktimave dhe verifikimi tabulateve të telefonve pritet të hedhin dritë mbi ekzekutimin e Ervin Dalipajt dhe Gjino Dautajt në Sukth të Durrësit në faqen 5.
Reagimi, shkodër, kryeplejt gati të dorëhiqen. S'mund të kontrollojmë drogën. Masat e marra nga policia duke i vënë për para përgjegjësisë për parcelat me drogë të gjetura në territorin ku ushtrojnë detyrën si kryepleq, i ka irrituar këta të fundit. Shkrim në faqen 5. Editorial nga Ervisi Ljazaj. Ndërkombëtarët dhanë viston për zgjedhjet edhe pa opozitën në faqen 7. Plani B i ambasadorëve thërrasi në loj partitë e vogla. Ftesa e Blushit, bashkojmë votat e rrëzojmë Ramën, Basha kundër. Media, reporterët pa kufi, Shqipëria shënon për parim. Suplement Mapo Sport, Krasniqi, unë, Hajmalia Partizanit për fitimin e derbit. Kemi përfunduar me gazetën Mapo, ecim me gazetën Balkan. Privatizimi i banesave shtetërore. Si mund të përfitojnë familjet e pastreha? Procedura re. Hyn në fuqi vendimi i Këshillit të Ministrave. Dosjet e privatizimit shqyrtohen brenda një muaji pas dorëzimit të dokumenteve. Shkrim në faqen 7. Vendimi i plot, ndryshojnë kushtet për rishikimin e lejeve të ndërtimit, kriteret për aplikim për objektet mbi 9 kate, në faqen 6. Basha refuzon tryezën e Metës, partitë opozitare, përshkallëzojmë aksionin politik, s'lejojmë votim fasad, në faqen 3. Fletë negociatori, kriza politike rrezikon zgjedhjet, ambasadorët partive, ju informojmë të premten. Rritja e pagës minimale, biznesi kundër. Tregu i letrave me vlerë dominohet nga bonot e thesarit në faqen 6. Struktura e re e pagave shtesat që përfitojnë zjarfiksi dhe punojësit në arsimin para universitar. Këshilla mjekësore, nuk është duhani dhe as diabeti, studimi, ja kush është vrasësi më i rrezikshëm. Në faqen 14. Fondi për tokat e zëna, pronarët në Tiranë që marrin paratë e kompensimit, pranimi i kërkesave fillon më 2 maj. Ishte për ndjekurit.
trashëgimtarët që duhet të dorëzojnë dokumentat për të marrë dëmshpërblimin, në faqen 12. Opinione, Rama, Politikanët, Ballkanik dhe Europa, nga Bejt Cufaj. Nga Artur Oshi, procesi negocimit të ngërçit politik. Nga Edmond Arizaj, e ardhme që prishim gjithmonë. Do të ecim me shqiptarja.com. Edhe LSI braktis Bashën, Ilir Meta kritika PD-s, agenda e saj nuk i shërben procesit. Basha i bojkoton tryezën, kreu i kuvendit ashpërson gjuhën, barazojnë dialogun me ultimatumet. Përpjekja për zgjidhjen e krizës ka vazhduar edhe dje pa sukses. Lu, Vlahutin, e Borçar takime intensive me Ramën, Metën dhe ambasadorët e tjerë të Bashkimit Evropian në faqe 2 dhe 3. Frika nga vetingu, kushti i ri i Bashës që hodhi në erë negociatat. Pas 11 lëshimeve të mazhorancës, opozita ndryshoi kushtet, kërkoi votim elektronik që do një vit kohë të aplikohet në faqen 5. Mosbindja civile, opozita shtab për prishjen e zgjedhjeve në Kavaj. Kreu i PD, Rama dorëzoi ministrat, kreu në KQZ dhe zyrtar në polici e kudo tjetër, por jo karrigen e tij, në faqen 4. Analiza nga Bajram Peçi, të njohësh të panjohurën. Vendet e punës, mësuesit, 5 kushtet për të punësuar, diplomat që duhet të kenë, qeveria miraton projekt ligjin e ri, ndryshohen kushtet për të punësuar për mësuesit, kush preket në faqen 17. Vrasja në Sukth, dyshime mbi rolin e vajzave që Dalipaj dhe Dauti takuan para atentatit. Policia po heton se dy vajzat mund të jenë përdorur si karrem. Ja fotografie dy viktimave pas vrasjes. Debati në konferencë, Vetingu. Hysi, po doju nuk është shumic, nuk ka minister në qeveri. Vareza ushtarëve në Tiran respektohen me memorial pushtuesit serb në faqen 20. Dosja e sigurimit në 69-ën, Selma Riza, si survejohej në rrugë dyqane e universitetet. Ecim me gazetën Standard.
Thellohet kriza. Trueza me partit parlamentare. Mungon opozita. Jo fasadës. Meta. Barazuat dialogun me ultimatumin. Koalicioni opozitar. Do ketë përshkallëzim aksioni mos bindje civile. Meta. Presidentin e zgjedhim që nesër, por presim opozitën. Qeveria teknike nuk është diçka që mund të përcaktohet në mënyrë të njohshme në faqe 2 dhe 3. Ja si qeveria uli në mënyrë drastike shpenzimet për të papunët dhe shtresat në nevoj. Fondet për shtresat në nevoj rënje me 18% në periudhën janar-mars 2017. Fletë krye demokrati Basha, eksioni për shkallëzuar politik, fush beteja jo në par, kavaja, në faqen 3. Ish krye ministri Berisha, nëse do të isha Rama, do dorhiqesha. Ka ambasador që bërtasin Basha kur kryeministër në faqen 5. Denoncon avokati. Skandali me George Soros financoi 22 milion euro për drogën në Shqipëri në faqen 6. Alarmi i OKB-s. Përmbyset piramida e moshës. Shqipëria në vitin 2100 bëhet 1.7 milion banor. Vendimi qeverisë. Agjencia e provimeve kthehet në qendra të shërbimeve arsimore. Ja funksionet e reja. Atentatin ndaj Dalipajt, zbardhe dinamika ngjarjes, rindërtohet skena. Shoqërohen në policit 18 persona. Arestimet në Dogana. Kamioni me 1.1 ton drog drejt Greqis. Prokuroria nuk kaloi në skaner. Në faqe 9. Përgjake në rrugës, Shqipëria plot me aksidente, 3 të vdekur dhe 4 të plagosur. Suplement histori dhe arkiva shpiket që lindën gjatë luftës së parë botërore. Në shkollë, Napoleon Bonapartin e vinin në lojë. Ecim me gazetën Telegraf. Shtabi i drogës Telegram Xhafajt, mos i mërzit çunat e policisë. Lufta e hapur e ministrit Fatmir Xhafa kundër kartelit të drogës, si dhe sulmi i tij ndaj depove të hashashit. Azgjesimi i të mbjellave të reja, si dhe nxjerrja jashtëlorje e mbrojtjes policore të instaluar në kohën e Tahirit, mendohet të jetë shkaku i këtij kërcënimi, në faqen 6.
Dritroa golli për bashkim kombëtar. Anarkia është debashkim, jo bashkim. Analizë nga Frank Shkreli. Kërcënimet e Ramës dhe Thaçit në Bashkimin Evropian. Zgjedhje dhe qëndrimi rus. Deklarata e poetit të madh Dritroa Golli bërë 25 vjet më parë në Kosovë, se anarkia saboton bashkimin e trojeve dhe dobëson Shqipërinë e brendshme dhe Shqipërinë e jashtme. Shkrim në faqen 9. Dështon tryeza parlamentare. Opozita dhe aleatët nuk marrin pjesë në përpjekjet e Metës për gjetjen e konsensusit. Shkrim në faqen 3. Ish kryeministri Berisha, vendi është mbërthyer nga kriza politike. Rama e futi opozita në tunel, por ia e zeza që e pret në faqen 4. Kryebashkiaku i Durrësit, Vangjush Dako dhe kreu i Agjencisë Zviceriane të Zhvillimit inaugurojnë dy ura të reja në faqen 5. Vilma Nushi figuron në shumicën e koncesioneve. Vilma importit të cigareve, koncesion doganor për të zbuluar dhe raportuar kontrabandën e cigareve. Ortakëria me ministrin dhe uzurpimi i këshillave drejtues në faqen 7. Politika dhe aktualitet, profesor Tritan Kalo. Jemi apo jo popull shtetformues? Doktor Qemal Lame, politika e paaft për marrëveshje. Peter Tase, Shqipëria laborator i narkotrafikut në faqet 10 dhe 11. Sqaron Fadil Kepi, sigurimet vullnetare, rilogaritja pensionit, kushtet për pension të plot, invaliditeti dhe shkelja ligjit të punës, ja përfitimet e punojësve të policisë së shtetit, në faqet 14 dhe 15. Opinion dhe koment, edhe qëros, edhe fodull, nga Vangjush Saro. Kur tokat mbilleshin me misër, nga Petro Vlaho, në faqen 18. Mozaik dhe aktualitet. Për parim Recepaj, Serbia mbajti 3 ditë zi për disfatën në Bërdic dhe dorëzimi i Shkodrës nga Toptani. Sport, Kuçova ngjitet në kategorinë e parë. Trajneri Mile, naftëtari e meriton të jetë në elit. Mjekësi, ja bimët që përmirësojnë kujtesën, ushqimet që forcojnë zemrën dhe dhimbjet muskulore, në faqen 19. Do të ecim me gazetën sot. Dështon dhe Ilir Meta me Lurzim Bashën, PD drejt të Greminës, LSI në zgjedhje, brenda 4 majt presidenti i ri. Meta del kundur Bashës për qeverin teknike, kërkesat të tila nuk ndihmojnë situatën,
mos të barazo dialogun me ultimatumet. Opozita harton planin për destabilizimin e vendit, protest 24 orë në Kavaj dhe bllokim të makinave me materiale zgjedhore. Aleatët paralajmërojnë Lulzim Bashën, Dashamir Shehi njofton fundin e çadrës, Agron Duka gati të futet në zgjedhje. Sabit Brokaj, dështimi negociatave vullosi fundin e PD, ka ardhur koha të reformatohet si parti, nuk ka fuqi të destabilizoj vendin, shkrim në faqen 7. Vendimi, ndryshon mënyra dhe afatet e pagesës së parcelës ndërtimore për ndërtimet pa leje me funksion banimi dhe të përzier në faqen 12. Ngjela, thirrjet për destabilizim Frike Berishës nga lufta ndaj korrupsionit, PD-s ka mbështetjen e SBA në faqen 7. Vion rokada në polici, i akrerët që largohen, pritet arrestimi një funksionari të lartë në polici i implikuar në trafikun e drogës, në faqen 10. Ambasadorët bëjnë lëvizjet e fundit për ngërçim politik, takime intensive me Ramën dhe Metën, nisi njoshje në aleatëve të Bashës. Sali Berisha, vendi do të shkoj drejt Greminës. Veliaj po kryon parti për të zëvëndsuar opozitën. Ministri Merkel foli si socialist në faqen 8. Zbardhën shifrat 61 zyrtar të kallëzuar për fshehje pasurie gjatë 2016. Adriatic Lala dërgoi në prokurori vetëm 22 prej tyre, në faqen 11. Basha dhe Rama përplasen për dështimin e negociatave, zbardhin diskutimet me ndërkombëtarët. Koment dhe analizë nga Besi Bektashi. Koha për zhbloshevikimin e Partisë Demokratike dhe fillimin e të djathtës shqiptare. Nga Preng Leshi, Ismail Kadare kundër vetes, Enver Hoxhës, Karl Marxit dhe Leninit. Eci me gazetën Dita. Pse dështuan negociatat? Vetë pushkatimi pa gjyq i Partisë Demokratike. Çfarë kanë biseduar ambasadorët me partitë vogla? E ashtu quajtura mosbindje civile dhe pyetja, në emër të kujt po flet leadershipi i PD, në faqen 2 deri në faqen 7. Vendimi i qeverisë, kushtet për rishikimin e lejeve dhe pagesat për parcelën ndërtimore. Aplikimi, kriteret për studimet e larta në universitete, akademi dhe kolegje. Atentati në Sukth, a u fut në kurth ish zyrtari i policisë nga dy vajza misterioze?
Gjumati. Të vërtetat historike dhe përpjekjet për rehabilitimin e Esat Pashtoptanit nga Sadik Bejko. Reportazh: ftesë për pushime në Shqipëri dhe një takim me Helenën nga Finlanda. Në Brendësi, PD nuk e lë Vettingu të shkojë në zgjedhje nga Arben Duka. Skicë lakonike për Libohovën e lavdishme nga Mojkom Zeqo. Kemi përfunduar me gazetën Dita, do të ecim me informacionet sportive dhe ndalemi te gazeta Sport Express. Presioni i kuq, duam gjyqtar të huaj. Derbi është në Prag dhe javën tjetër luhet super sfida ndaj Kuksit, por ka ende mjegull rreth gjykimit me Partizanin që nuk pranon arbitra shqiptar, shkrim në faqen 5. Superiore, Kuksi, Alla, nuk kanë frikë rivalët, por vetëm një ditë të keqe. Vllaznia, një nga të rrejës orarësh, lë Shkodranët pas tërvitje. Skënderbeu, titull e kup dhe Jashanica beson gjithnjë më shumë, në faqen 7. Flamurtari, Nezira merr zemër, meritoj më shumë se mbijetesa, në faqen 9. Urdhri Halilit, zemër dhe ndershmëri. Presidenti i Tiranës ka pasur një mbledhje me skuadrën ditën e djeshme, duke u kërkuar lojtarëve të respektojnë fanellën për të fituar derbin e parë pas më shumë se 3 vitesh. Ish treneri Mema, Partizani shumë superior, por Tirana ka shanse për kthes. Ish portieri Musta, momenti i Partizanit, mposht Tiranën e del kampion, në faqen 4. Kupa e Gjermanis, Dortmundi djeg Mynion, Bayernit nuk i kalon tronditja. Premier League, Tottenhemi përgjigje Chelsea, sot derbi Manchesterit. Eci me Panorama Sport. Premio te Tirana, Ylli Shehu do të luaj për aleatët. Zbardhet takimi i presidentit Halili me skuadrën. Shpërblim nëse dalin demat. Ish sulmues i Partizanit zduhet hap fals. Bardhe Blut luajnë me llogari. Opinion nga Gëzim Sinemati, lojë mallkuar. Turtulli shënon golin e jetës dhe ndihet fajtor. Borxhet, dy klubet plotësojnë kriterin financiar. UEFA nuk e licencon. Vllaznia dhe Tirana rrezikojnë Europën. Basket meshkuj, drithërima në Shkodër, Tirana fiton në fund, në faqen 24. Gosip, nxehe derbi, futbolistët luajnë edhe jashtë fushë. Morina, del barazim, Tirana u besoi shumë të huajve. Të kuqt duan arbitra italian për Kuksin. Josa leksionu stërvitje, hynë në fush dhe bën sparkata. Kupa e Gjermanis përmbyset Bayerni, Dortmundi në finale. Spanjë,
Barça 7 ball, Reali pa mëshirë ndaj Deportivos. Sot në 21, derbi në Manchester, Pep sfidon Mourinho. Itali, Milan, Ibra synon të kthehet si drejtues në faqen 20. Të nderuar shikues, këtu kemi përfunduar. Ju falenderojmë për vëmendjen, bashkë miru pafshim.